Putini i goditur nga kanceri, pëson dhe një moment krize. Vladimir Putini u shfaqi fryrën nervozuar në paraqitjen e tij të fundit televizive. 69-vjeçari ul përpara Çemezov, një aleat që nga ditët e tyre të KGB-s në vitet 80, mes thashëthemeve se ai po trajtohet për kancer. Ai duket se u torhoi disa herë dhe kishte vështirësi të fliste gjatë gjithë klipit që u transmetua nga televizioni publik rus. Kjo është paraqitja e fundit e Putinit që ndes spekulime për shëndetin e tij në fillim të luftës në Ukrainë. Individët e Kremlinit kanë pohuar se ai mund të ketë kancer, gjë që mund shpjegoj pamjen e tij të fryrë dhe sjelljen e çrregullt. Presidenti rus u pa duke pritur një takim virtual ditën e premte me një pamje të çuditshme. Në postim këmbëngulis se Putini e mbajti këtë fjalim jo në kohë reale, duke shpjeguar arsyen e mungesës të premten, u shtua se natën e sejntes, më 12 maj, Putini u nështrua një procedurë kirurgjikale për të hequr lëngun nga barku i tij. Këto përfshin sëmundje që kanë kancerin, cirozën, infekcion apo inflamacion.